Sidotat dritëronte Elsa Lila skenën e Sanremos e ndoshta edhe mund të dilte në krye sikur këngën e saj Evita të kishte mundur ta çonte në Sanremo, duke u ngjitur kështu për të tretën herë në karrierën e saj në skenën më të madhe të muzikës italiane. Por zgjodhi ta sjellë në festivalin e radio-televizionit shqiptar, më e sigurt na dhe për pranimin për vendin e parë dhe Eurovisionin. Por pavarësisht vlerësimit maksimal nga juria në Shqipëri, lënia për herë të parë e këngës që do të na përfaqësojë në Eurovision në dorë të publikut solli refuzimin e Elsës, që tashmë humbi edhe Sanremon, edhe Eurovisionin. Sapo është përmbyllur edicioni 73 i Festivalit të Muzikës Italiane Sanremo 2023 dhe Enrico Melocin, dirigentin që e pam në festivalin e radio-televizionit shqiptar për këngën e Elsa Lilës. E pam të dirigjonte disa këngë edhe në këtë Sanremo. Në një intervistë për radio-televizionin shqiptar ai shpreh se përse mike e tij prej 15 vitesh, Elsa Lila, nuk e çoi këngën e saj Evita në Sanremo. Questo è un pezzo che è nato proprio in albanese. Sepse kënga ka lindur në gjuhën e nënës. Elsa ka shijen italiane, praktikisht është italiane, se ka 20 vite në Itali. Por zemra e saj rreh për Shqipërinë. Ajo mendon, ndërron në Shqip dhe Evita është një këngë për të bien. Lei pensa, sogna in albanese. Me që ajo ka fituar dy herë vendin e parë në të shkuar në festival në vendin e saj, menduam se do të kishte edhe një herë të tretë. Por për fat të keq, nuk do ta përfaqësoja ajo Shqipërinë në Eurovision. Nuk e meritonte thjesht Elsa të shkonte në Eurovision, por e meritonte Shqipëria që të paraqitej me Elsa Lilën, një nga artistet më të mëdha në botë që ka. Shqipëria do të bënte një figurë shumë të mirë në nivel ndërkombëtar me këtë artiste. Kënga Evita është puna e fundit që kemi bërë bashkë. Është një kryevepër e vogël. Karriera e Elsës në Itali, si po vijon? Me Elsa Ajo kompozonte që kur erdhi në Itali, i bie pianofortes, kitarës. Ka pasur kontrata shumë të rëndësishme me BMG-n si kompozitore këngësh, kur ishte akoma e vogël dhe sa kishte ardhur në Itali. Ka shkruar shumë këngë dhe për artistë të tjerë italian, pas një parathënie të rëndësishme me muzikë pop. Devijoi me muzikën klasike. Bashkë kemi bërë shumë gjëra. Eksperimentime shumë të bukura në muzikën klasike, me muzikën e Bachut, Vivaldit, Mozartit. Ajo nisi të studiojë autorë që janë të dashur për të dhe për mua. Elsa o Ermal, pensi që Elsa apo Ermal e të tjerë vinë si talente të mëdha nga Shqipëria apo lartësojnë më shumë nga teknika dhe shkolla italiane e muzikës? Bravissimi o erano già troppo bravi. Ma parliamo di talenti mostruosi, cioè l'Albania. Po flasim për talente mostruose. Shqipëria fal emigracionit të madh që ka pasur në Itali ka sjell një avantazh artistik edhe italianëve. Për shembull në zonën e Puljas, Leçes, Barit, Salentos, traditën e muzikës italiane e njohim të gjithë. Është maksimumi që ekziston. Por duhet të jemi të sinqertë që ardhja e shqiptarëve, sidomos në lëmin e muzikës klasike, në violin, violinçel, ka qenë një shtim i vlerës muzikore në Itali. Ovviamente di quando eravamo più piccoli. Ne kur ishim të vegjël kujtojmë Ana Oxen, por kur erdhi Elsa Lila ishte një revolucion. Solli një teknik monstruoze që mbartë dhimbjen në një toke, të një realiteti që ne kemi në jug. Në Sicili ka shprehi të tilla shumë nostalgjike. Unë adhuroj vendin tuaj. Ndihem dhe un pak shqiptar për disa aspekte, sepse e njoh Elsën. Jemi si një familje bashkë. Io adoro questo paese e mi sento un po' albanese anch'io.